Loneta, një lajm i trisht ndarja nga jeta e aktorit të njohur Guglielmo Radoja, për të cilin miqt të kanë përdorur rrjetet dhe llogaritë e tyre në rrjetet sociale për të ndarë mesazhet ngushëlluese për ndarjen nga jeta, sikurse vini re, kanë qenë të shumtë artistë, familjar, miqt, por edhe politikanë, të cilët kanë ndarë një mesazh ngushëllimi. Nisim nga Elton Deda, i cili ka shkruar "Dëgjoj më thoje i përjetshëm beç talent", gjithashtu ka pasur edhe një postim i cili vjen nga pedagogu Përparim Kabo, i cili ka kushtuar disa rreshta artistit, ai ka shkruar artisti që vibronte me sy që drithëronte me zërin që të falte për jetime dhe emocione aq të natyrshme. E kam të gjallë bisedën tonë të fundit në telefon kur të urova për datëlindje dhe pasi më falenderove biseduam diçka aq modestisht me thënë që jam duke ecur me biçikletë. Ti ishe artist nga vetja, nga shpirti yt dhe krijove një profil aq të spikatur. Sot arti ka humbur një dishepull, shoqëria një kalorës të vlerave dhe qytetaria një model mirësie. Sikur se do vëmë re, të shumët janë mesazhet dhe postimet të cilët vijnë nga artistët. Rosela Gjulbegu ka shkruar si njeriu me zemër të madhe që nëpërmjet fjalëve të tij përcjell emocion, mirësi, dashuri dhe kulturë, virtyte që sot vështirë se i gjen bashkë një njerëz, kurse aktori Julian Deda ka kujtuar edhe një herë momentet nga Akademia e Arteve ku Guglielmo Radoja ndjeri i jepte mësim dhe ishte pedagogu i aktorit Deda, por njëkohësisht dhe këngëtari Sidrit Bejleri ka kushtuar këtë postim duke i thënë që iken dhe Guglielmo Radoja, por na le prapa artin dhe personazhet e tij, sikurse mund të vëmë re edhe aktorët e tjerë kanë shkruar për ndarjen nga jeta si Egla Aceno, sot iku Guglielmo Radoja, artist dhe një njeri i rrallë, kur ikë një artist vdekja pasurohet, jeta varfërohet. Jam të mirë mik, profesor dhe artist. Këtyre postimeve të shumta të cilët në fakt kanë qenë artist, miq të tij, por dhe qytetar të cilët kanë vlerësuar artin e tij, të cilët i kanë shprehur këtë mesazh ngushëllimi për familjen në rrjetet sociale, janë bashkuar edhe politikanët shqiptar nga presidenti Ilir Meta, kryeministri Rama, ministrja e kulturës dhe arsimit dhe kulturës Margariti, por njëkohësisht dhe politikanët e tjerë të cilët i kanë kushtuar disa mesazhe ngushëllimi familjarëve të ndjerit.